Pasi të kaloj votimin formal në Parlament, Komisioni do të nisë punën, e cila do të zgjasë për të paktën një vit. Ish-kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pret që raporti final i Komisionit të sugjerojë ndërhyrjen në ligje për institucionet e sigurisë, inteligjencës, pse jo edhe për të ndryshuar kodin zgjedhor. Një draft i cili duhet të miratohet pastaj nga Kuvendi i Shqipërisë për ndryshimet që duhet bëhen në ngrehinë legjislative. Tonë dhe ngrehina legjislative nuk është vetëm një ligj, si pjesë e tillë mund të jetë për shkakun ndryshimet që mund të bëhen në kodin zgjedhor. Për sa i takon probleme të financimit me financa nga shtetet huaja ose nga organizata ose individ jo shqiptar të huaj. Pra. Për të çështje, të tregoj se cilat do të jenë mekanizmat më efektiv ligjor dhe institucionet më efektive ligjore që duhet të përfshihen në veprim që duhet të përfshihen dhe të bëjnë pjesë të veprimtarisë së tyre, identifikimin, parandalimin dhe dënimin. Ana tjetër e veprimtarisë së komisionit të dezinformimit do të jetë ajo me portalet apo platformat online të cilat shtrembrojnë lajmin dhe realitetin në interes të palëve të panjohura apo të huaja. Përpilimi i ligjeve dhe rregullimi sidomos i rrjeteve sociale për kumen janë të vonuara. Ne kemi asnjë sot të shtjelluar dhe efektive, funksionale në legislacionin tonë, se si duhet veprojmë ne ndaj kësaj mënyre të sjellurit të medias online e kështu me radhë, media sociale e tjera e tjera. Qoftë për fushatat elektorale, por jo vetëm, nuk është puna vetëm për fushatat dhe për zgjedhjet. Është një përgjegjësi për jetën, për zhvillimin demokratik të vendit, ku këto mund të keq drejtojnë proceset e zhvillimit të vendit tonë. Mirë, rikthehemi në program dhe dëgjuat një deklaratë Kristaq Kumesish, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili thot pikërisht këtë, sot është një aktivist i shoqërisë civile, i cili thot pikërisht këtë që të kthehet drafti Karamuçon në ligj, pra te ligjor. Por kjo ligj pastaj është në Shqipëri e kemi provuar mbi kurriz. Atëherë ligji si ma ligji. Pra vjen e miraton ligjin dhe pastaj i pëlqen një gjë që thot Aida, nuk i thot gjë. Nuk i pëlqen gjë që thot Arditi. Tani, pra, kjo është ajo që ne përpara disa muajsh kemi miratuar strategjinë e re të sigurisë kombëtare. Mm -hmm. Ku nga 2-3 paragraf kemi shtuar një kret të plot në lidhje me luftën hibride. Dhe kemi përmendur të gjitha elementët që mund të cënohen si pasojë e kësaj dhe se si duhet mbrohen këto. Ku është futur edhe jeta politike e vendit. Kjo është shumë e rëndësishme që të materializohet në legjislacion e ndryshimet për katë së dënë kodin zgjedhor, pse? Sepse influenca malinje do të vi duke u përforcuar dhe duke u intensifikuar, sidomos në jetën politike të vendit, si në prag të zgjedhjeve. Mm -hmm. Ne vitin tjetër kemi zgjedhje dhe unë e pash pak edhe afatin e komisionit posaçëm, i cili nuk mbrinte deri tek fushata zgjedhore, pra që do të ishte në fuqi si komision për të parë edhe elemente të tjerë që mund të ndodhin edhe se si mund të lëvizin. Po, thuhet që ky komision do të jetë i vazhdueshëm dhe vit për vit do t'i paraqesë lije të nënkuptohe, sigurisht e afat një vjeçar me të drejtë ripërtëritje më pas se çfarë do ndodhë dhe më te. Pra, edhe ne do ta kemi permanent, jo ad hoc. Do ta kemi pran komisionit të sigurisë, jo një komision të posaçëm, mendimi im, sepse do jetë një punë e vazhdueshme dhe do kërkoj një monitorim parlamentar të vazhdueshëm kjo histori. Sa herë do kemi zgjedhje vendore, qendrore, sa herë do ketë një ngjarje ku mund të kemi pak nejësira me fqinjë tanë. Pse jo, shikoni, në kosto të madhe kemi marrë dhe nga kryesimi i këshillit sigurisë të OKB-së. Goditja Radane erdi pak tjetër, pra janë shumë gjërat të cilat ne nuk i kemi pasur në radar, sigurisht që kanë pasur institucionet inteligjente, por ne si parlament dhe si shoqëri nuk i kemi pasur shumë në radar se çfarë mund të na vinte në këmbim të gjithë. Barrierat mbrojtëse nuk i kemi pasur. Në këmbim të gjithë ti kontributi ndërkombëtar që kemi dhënë mund të na vinte si kosto. Dhe kostot janë dhe pritën të jenë akoma dhe më të mëdha. Fakti që kërkohet edhe një përfaqësues i departamentit të shtetit do të thotë që këta po e shikojnë në rrafshin politik jo të sigurisë. Pra, çfarë ka vuajtur Amerika që nga 2016-a dhe si mund të jap këshilla kjo për të mos ndodhur gjëra të ngjashme edhe në Shqipëri. Dhe po ju them do ketë influencë shumë të fortë edhe në zgjedhjet e vitit tjetër. Megjithatë un kam do ketë influencë kuptimin që profesor Kume ka shumë të drejtë që e përmend. Nuk kam besim në rastin e financimit të partive dhe të fushatave zgjedhore për arsyeën sepse kodi aktual edhe gjithmonë kodi zgjedhor ka parashikuar vetëm ndëshkimin me gjob të partive që nuk zbatojnë kuotat gjinore dhe nuk deklarojnë financimet, dhe ato me kënaqësi kanë pranuar të paguajnë gjobën edhe kushtet. Vetëm ka një gjë, po të lexosh një paragraf të kërkesës që është drejtuar kryetares së kuvendit,
Shiko qa tot, në një moment tot, duke rishikuar algoritmi, qëllim bërën sa më transparente të faktorve ku bazohen për të shpajgjë, për të dhëmë për parësish për ndarë, apo heqër për mbajtën e lajmit të informacione, si dhe pasënuar lirin e shprejes për të mbyllur logarit e personave, subjekteve që përfshirë në sielje të koordinuar jo autentike, ose aktivitetet paligjime që së në minimin e sistemi të proceseve demokratike. Dhe bëhet fjalë dhe për mediat tradicionale. Pra, le të themi, nëse kjo gjë e merret seriozisht, ti ke drejt që je skeptik, pasi nuk është marrë seriozisht në shkuarën sa i përket transparentës. Mendoj që ka ardhur por që do të merret seriozisht që kërkojnë Amerikanë. Ah, okay. Dhe ne shpresojmë dhe ne po shpresojmë sa herë që kanë kërkuar ata, por bër diçka. Krijimin e një komisioni të posaçëm unë e shoh të panevojshëm për aq kohë sa ti ke dhe komision sigurie dhe komision të drejtës të parlamentit. Por pra, është kjo. Por këtë strukturë nuk e ka propozuar amerikanët neve, pse nuk ngreni ju një komision të posaçëm. Kjo është ajo që ofrojmë ne atyre për të thënë që ne kemi marrë seriozisht këtë herë këtë punë. Pra, ne vetëm ama po ju pyes të dy. Vetëm ama kjo mund të sjelli, dhe e thot edhe përshkrimi Aida, edhe ti e ke lexuar, se mund të mbyllen jo thjesht llogari sociale, jo thjesht portale, por mund të mbyllen dhe televizione. Pra në këtë mes si dalim ne, sepse pasaj do ngrihen gjithë ato janë kë grupi OJQ-ve që përfaqësojnë media dhe s'kan punuar si ditë media dhe do fillojnë përtasin gjithë faull, do thon faull, po cënimi lirisë shtypit, lirisë medias, po mbyllen, se çfarë ndodh? Dhe një gjë duhet thënë. Po ti marrësh nga një analizë sasiore, jo cilësore, shumica e këtyre portaleve, apo edhe mediave tradicionale, që kanë këtë dozën e agresivitetit dhe të, që ne kemi nuhatur, ne ndjejmë, por tani komision dhe të hajtoj, këto në përgjithësi kanë target dhe godasin qeverin. Dhe në këtë moment, automatikisht del ajo ideja që do thon apo mbyllen gojët kritike ndaj qeverisë. Dhe përpara se të nisë kjo, kjo ka dy rreziqe, ka rrezikun që themi thelbi i kësaj gjës të cënohet, integriteti i këtij procesi të cënohet, por nga ana tjetër gjithashtu mbart potencialisht dhe rrezikun që edhe qeveria vet ti drejtohet në mënyrë themi të personalizuar në një portali, në një radio apo në një televizion, ne janë të dyja rrezikët bashkë. Këtu nuk ka të bëjë thjesht, jam fal, vetëm një sekond. Këtu nuk ka të bëjë thjesht me një shpifje. Ka të bëjë me qëllimin, shkon më thellë se kaq. Pra çka ka dashur ky nëpërmjet saj? Unë e shoh të ndryshme totalisht nga shpifja këtë gjë. Nëse të jemi sinqerë, sa i që kam lexuar, nëse organi ka lidhje me ligjin antishpifje. Kjo bëhet persistente. Po sigurisht. Bëhet për personazhe të caktuar. Sigurisht. Atëherë ti hyn te qëllimi. Atyre që that ju që dilin në një televizion shumë një orë relativisht i krijuar. Atëherë ti hyn te qëllimi. Për shkak deri më sot. Dhe mujahidinat e ngritën si shqetësim, ora çfarë po bëni që jepni hapësirë? A mund të themi gjëun se tani ne shihim mujahidinët si inferior dhe nuk jepshim hapësirë, nuk i dëgjonin. Ato i denonconi me emra dhe thonin ore, po e kanë kthyer në fushat të çështje, që del ky zotëri. Sepse ata kishin dhe informacion. Ata kishin dhe informacion. E ti e lë të vinë lekët nga Irani, e lë të investoj për libra, për shtypshkronje të tjera, dhe pastaj kur e shikon që arriti maja gjë që mbante më, atëherë ndërhyre. Jo, nuk duhet lënë deri aty. Por ne kemi raste të tjera me portale, që janë dhe ato kriminale. Sigurisht nuk kanë influencë të huaj, por kanë influencë të brendshme, që do të thotë edhe për prishet imazhit, edhe për shantazhe për të marrë lek nga personat, duke shpifje pa fund çdo ditë në raste konkrete. Po për këto pse s'është vepruar deri më sot? Ose më saktë, a duhet a ka ardhur koha të rregullohet kjo? Un pyetja është a duhet rregulluar dhe kjo, a duhet ndëshkuar dhe kjo dhe si ndëshkohet? Duhet e para, kjo bëhet një transparencë plot, kush është pronari? Se unë e di për shembull kush që di, pra okay, statuti, unë e di për shembull sa për këtyre bizneseve, çka ditën un bisedoj me tajtën, po mirë, pse nuk jehet në gjyq? Pse në gjyq? Këtë hedhim në gjyq. Do pra thot, këtë hedhim në gjyq e para dhe dy ata po le tani të merrem unë do ta dëmtoj edhe më shumë imazhin tim. E kalojnë në heshtje. E di që më mirë ja për lekë. E kalojnë në heshtje. Por çfarë ndodh? Ka edhe nga ata që rezistojnë, që i kanë shkuar te mediave të fuqishme dhe i kanë thënë noc rrokun, nuk t'ja pasi lekë konsulme. Se ka të bëjmë me atëre ta vazhdojmë më gjatë. Jemi në rastin e brendshëm. Por çfarë ndodh me element sigurisë kombëtare ku hyn edhe biznesi, hyn edhe ekonomia, hyn edhe shëndoshja e tregut. Kur vjen një partner serioz për të lidhur një kontratë, e cila normalisht ka përfitim vetëm për atë, por për të gjithë neve, ai do hapi do të shikojë në Google search dhe do të shikojë që ky person nga informacione dhe burime të mediave të pa identifikuara, del që është bandit, është trafikant, ka qenë vrasës etj etj, edhe ai largohet. Ka ndodhur në dy raste në Shqipëri kohë të fundit.
dhe janë lutur më pas këtyre portaleve, i që një lutëm shini se na dëmtoni imazhin në raport me partneritetin tonë të biznesit. Pra shikoni se kumbrim. Shikoni se kumbrim deri këtu. Vetë disa biznese mund të kenë bërë një autopropagandë negative për shkak të shitje blerjeve të brendshme që ata kanë. Patjetër, e bën edhe për tentuar blerës apo edhe për blerës. Po, për konkurrencë pandershme dilen këto. Po patjetër. Po, është pjesë e kësaj. Bordit. Jo më kujtuar rastin e që po flisim për çështjen e investimeve në turizëm që këtu ka dhe portale që ose media sociale, kanale në Facebook edhe në Instagram që nuk e ndan dot nëse ka qëllim dashakeqës ndaj biznesit vendas dhe është financuar nga jashtë për arsye konkurrence apo thjesht e bën për klikime atë lajmin e shpikur. Mbaj mend rastin para vjet mos gaboj, një person që dukej që ishte me probleme me aftësitë kufizuara, kërcënonte ca turist në një makinë Himar. Edhe këto e publikoi speciale, quhen e dhe korrekt në ligjin. E prandaj dhe unë mendova, po në këtë moment këto thonin pronari i hotelit në Himar për zë turistët dhe i kërcënon me veprime të turpshme etj. Etj. Poshtë video kishte mira komente nga banorët e Himarës, i thonin ore ky është filani, e njohim gjithë, dhe domethënë është nuk është ky rasti, nuk është pronar ky. Nuk u fshi video, nuk u fshi kur ajo video. Domethënë ato që e publikonin, shifnin 3000 veta që i komentonin, i thonin ky quhet kështu kështu dhe s'është pronar hoteli. Ato vazhdonin dhe financojnë. A tregoj një eksperiencë të fundit rasti... para, morën foto. Edhe këtë do ta mbyllim me se është ja dy sipas. Po ndërpreta ishin shumë shpesh. Në rastin e Imarës. E ka mbas arrestimit. E di që unë mbas arrestimit të Belerit janë numëruar 64 portale të pa identifikuar brenda dhe jashtë vendit që flisin vetëm propagandë vetëm për të çështën. Sigurisht të investuara nga dikush, se ato ju quajnë influenca malinje, pavarësisht Greqia është vend partneri joni, antar i NATO-s etj. Etj. Por 64 të menjëhershme që mbin nga Hiçi është një alarm në këtë drejtim që po flas. Po ide. A, në fakt do doja të çfarë ndodhi ditën e sotme, po tregoj këtë rastin më pas do na lloj dhe pak tek ky drafti për dezinformimin. Qarkulloi një foto e një personazhi të bërë shumë mediatik kohëve të fundit, sikur ishte në një makinë luksoze dhe ne e morëm për të mirë qenë. Dhe e publikuam jo vetëm për Talin, për të gjitha mediat përfshirë dhe ato të mëdhaja, derisa filluan qytetarë të caktuar dhe na shkruanin në Instagram të portalit tim për shembull, kjo fotoja është marrë nga X faqe që ishte një faqe e huaj dhe hedhur në datë 19 mars, po kishte një ngjashmëri të frikshme dhe askush nuk e kishte konfirmuar dhe se kush ishte tallur me të gjithë këta të showbizit, një zot e di. Po asha e si sultalli Ron Velia me Berishën si të këngëtar. E vërtet, po, e vërtet. Por nga ana tjetër, gëlonin lajmet dhe lezushmëria ishte shumë e lartë. Për të dalë pak pastaj tek projekt ligji për, apo drafti, për, po, drafti për dezinformimin, kur unë e lexova, më duk sikur do të jetë diçka shumë transparente dhe për mua shumë e mirë, sikurse do të ishte shumë i mirë edhe ligji anti-shpifje, sepse e para jemi në fazat e para. E para është e dyta është një gjë e re që jemi vonë, se ka u bë më shumë se një dekadë. Nuk them që jemi çik vonë. Jemi një çik vonë dhe për shkak se është një gjë e re, gjithmonë një gjë, çdo gjë e re që ka nisur këtu, ka nisur me skepticizëm. Nisi spaku, nisi me skepticizëm, bëri një punë shumë të mirë. Do të nisi edhe kjo për të parë. Nuk e di që etiketojnë si gazetare që ka qef censurën? Jo, nuk ka qef censurën. Nga ta, që do të mbrojnë lirinë e shprehjes. Nuk ka qef censurën. Unë jam një gazetare që preferoj të them vetëm atë që është. Jo, unë mendoj që kjo nuk do të kontrolloj. Sa sigur do të jemi për këtë? Le të themi, ne nuk është se nuk kemi një histori shekullore demokratike. Duke qenë se të gjithë pronarët e mediave, përfshir mediat tradicionale, përfshir radiot, përfshir edhe gazetat, por përjashtohen portalet, përmendet në disa vende media sociale, por në asnjë moment nuk thuhet. Portalet do thriten dhe do të merren në pyetje, një lloj si të jenë përpara një komisioni hetimor. Dhe do të tregojnë të gjitha të ardhurat e tyre, por ndërkohë do të bëhet dhe një tryezë. Kështu që sigurisht a duhet bërë kjo pa folur ardhit ndjesa ida. A duhet bërë kjo pa u konsultuar një herë përpara me do të konsultuar me do të ajo është parlament jo të bëj një pyetje. Jo, e thot drafti që fillimisht do të mblidhen. Një eksperiencë shumë gjatë dhe në nivele drejtuese në disa televizione. Nëse ju merrni në telefon një profesor i shërbimeve tona inteligjente
Dhe ju thot që ky program duhet korrigjuar, mbasë duhet mbyllur, personazhet 1 2 3 nuk duhet thirrën më në studion tuaj. A do t'i përgjigjesh me një po? Vetëm nëse më jep faktet. Nëse do të thotë jep faktet. Patjetër. Sepse atëherë ju do të certifikoheni. Jo, jo, një sekond, një sekond. Me që më drejtove mua. Okej, patjetër, patjetër. Po, po. Ne si gazetar ka dy mënyra se si ti bësh gazetar. Një sepse e ke, një sepse bësh rrugën sepse do zot bënor të punës. Pra, për shumë, një gazetar që ka, si puna ime, mbi 3 dekada që punon, pra, on active duty për 3 dekadash, sigurisht e ka intuitën, apo jo, ardit, e ka intuitën e fort, që ti të ndash kë dhe unë kam, në temi personat cilët asë nuk i ka marrë, dhe asë do t'i marrë kur në emisionin. Pra, ke kryuar vet një listë zesh. Sepse e kam kryuar vet, i kam intuitën dhe indizën dhe informacionin të minja. Jo, nuk është listë zesh. Su shishe zesh, është listë bardhë. Jo, jo, nuk mund të ftoj të kërë që thotë që yjet jam projektor. Ajo është listë bardhë dhe njërës vetë zi. Ah, oke. Dekor, nuk është listë zesh, është listë bardhë dhe njërës vetë zi. Pse të zi në shkuptim, sepse e di që vinde edhe një helm caktuar i cili nuk kundërshton vetëm Aidën si rivale politike, po ka një agent tjetër që shkon për te i kësaj. Ka një kapavitaj së thellë, po, pikrisht. Duke kaluar dhe një interesa personale. Po, aty varë, atë një interesa personale, ato i kuptojmë. Ato, një interesa personale dhe politike, unë i kuptojmë, mirë kuptojmë. Kuptojmë në njerë që edhe qesh me to. Po, kur shikoj që pasaj ka tendenca tjera, atër në temë stop. Këtë personajin, unë nuk i apë hapsirë që ta bëj nga personaj, ta bëj personalitet. Sepse do s'do, kur t'jef to një emision temi të hard talk, të debatit serios, sigurisht jep një statur të caktuar. Por, në rasin që ju më thoni konkretisht, dhe të thoja, po, jam i prirur t'ju dëgjoj, dhe të më thoni me fakte. Por, kam dhe një pyetje tjetër pasaj për këtë që do marrin telefon. Faktet janë klasifikuar. Tani, këto faktet, jo, nuk ka problem, jo, i sekund. Faktet nuk janë, por t'i shket sigurin kombëtare. Dhe t'i thua, ky personi, ky zotria, apo kjo zonja, kujdes se këta kanë agent iraniane, ruse, serbe. Atër unë kam një pyte, po ju, qa bëni ju, pëse i leni këta njerëzë këshu të qarkullojnë vërdal? Jam kurioza, a dalim më të personaj? Pali sekund, se këtu plasim për trafik kombëtare, pasaj? Shërbimet nuk veprojnë... Trafik interesa shkombëtare, si? Atërë, shërbimet nuk veprojnë domozëshmërisht me arrestimet, personave dhe dënime në tyre. Jo, më përni që ti mund më merë në telefon... A dalim më ka të personajët vini në për ekran? Dollën në rastin e një problemi që patën për Perçën, më këdi, u bë një debat tjetër, po shumë pak. Nuk dalin më si që kanë dalë për para, po ka ende media që jo për në i qëllim të keqë ndaj vëndit, po iftojnë për klikime. Një pjesë janë transferuar dhe në Kosovë. Në raportin e shishit të vitit 2000. Dalin në mediat e Kosovës për fund për përshet edhe për... Sepse edhe nuk ledzohen këto raportet. Sepse nuk ripikurja kam parë shpesher në raportin publik të Shërbimit Informativ Shtetëror të vitit 2022, është përmendur një fakt, që ne kemi pasur një influent shumë të madhe me teori konspirative. E huaj, malinje e huaj, por që kanë gjizur brënda vëndit, duke filluar që me kundërshtimin e vakcinave, e tjere tjere, me u bënd ca procesione, ma dhe u bëdhe mitingje, në qofë se i mbani mënë. Dhe me shumë aspekte... Ja, ta u bënd gjithë botën, në? Jo, jo, dhe me shumë... Por, e vendosur... Anti-vaxi është vizë e vjetë. Atere, e vendosur në raportet, do të thotë që është edhe kjo e listuar si pjesë nëse provohet, gjithsesi. Pjesë e zhvillimeve që ka ndodhur europiane, në atë kohë, dhe nuk është, se kemi përvuar ne, kam përvuar e gjësit e tjerë lisbatuse më të fuqishme se sa në Evropë, ma dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë kam një pytje, me gjithë jemi minutat e fundit, po do doja nga ardit i pari. Shtë ajo, temi skeqë i famë që partizani, shtë verës i partizana që ne da merim si balistë. E fjerit. Tani, pse e themë në këto? Temë to për shumë se ne në i herë të edhe të prirur, edhe temit nga cmuar, edhe nga sensi i rritur i patriotizmit, sensi kombëtar, ne ndo një herë i lëm hapsirë disa personajëve cilët i bjen fort, greqisë. Po që përndodhë? Ajo që ne ndo një herë nuk kuptojmë, është se duke i dhën hapsirë këtyre personajëve që i godasin ashtë fort greqinë sa e qojnë qërshën të thuaj se në nivel incidentit diplomatik, këto praktikisht i dëmtojnë raportet tona me Greqinë. Dhe nuk besoj që asë njëri për nesh këtu dëshiron që ne të kemi raportet dëmtuar me Greqinë, që është antari NATO, si Bashkimit Evropian, një vënd që ne na është gjendur në momentet tona të vështira. Sigurisht ka gjën e vetë, pa tjetër, pa diskutim. Po ideja që të mund, do një herë, kam frikë se është edhe e kundërta. Që ne i lëm letësisht hapsirë disa personajëve, letemi bëjmë një farë autogolit.
Dhe kam përshtypjen që këtë nuk ka komision që e rregullon dot. Këtë e rregullon vetëm një ndërgjegje profesionale, por dhe etik profesionale. Pra. Po do thoja unë një sens patriotik që të shikosh, shiko, jo çdo gjë që shkëlqen është flori, jo çdo sharje ndaj fëmijët tënd është një gjë e mirë edhe për ty, që e bën. Kam përshtypjen unë. Pra, dhe më është një loj, është një loj shumë e kujdesshme kjo që tashmë është hapur me këtë tezën e këtij komisionit dezinformimit. Unë nuk e di nëse kjo do jetë objekti i komisionit, pra edhe kjo pjesë, por... Ta, shkjo lidhë më shumë e ndërgjegjim personale, e? Një pjesë e mirë e medjave ka rënë në dorën e gabuar si në investim, ashtu dhe në drejtim, edhe duke qenë në dorën e njerëzve jo profesionist detyrimisht, nuk synojnë profesionalizmi, por synojnë ato klikimet edhe shikimet. Kale këto që e bëjnë tjeshtë për klikime, edhe ato dëmtojnë, padashe, po dëmtojnë dhe ata. Nuk e di nëse do jemi dëshmitar, po unë kam përshtypjen që dhe lufta 3 do nisi për klikime. Do më thënë, do ndodhi diçka një gare madhe për këtë çështje. Vetëm edhe këtë sa them, jo më batut, po s'do kemi kohë të numërojmë klikime. S'do kemi as kohë, do mbarojmë punë shpejt. Unë jam kundër atyre që godasin fort dhe jam shumë pro etikës mediatike dhe sigurisht nuk, edhe unë vetë përzgjedh shumë ata të cilët i intervistoj dhe janë pjesë e intervistave, dokumentareve apo temave të mia që unë bëj, kështu që etika gazetareske është mbi të gjitha. Dhe sigurisht jam kundër atyre që dalin në studio televizive dhe bërtasin kundër Greqisë dhe kundër çdo gjëje tjetër duke e tejkaluar masën, shpeshherë duke dalur edhe duke përfunduar edhe në ikje nga studiot, ndonjëherë edhe në goditje, siç kemi parë në vende të tjera, jam kundër kësaj. Kjo nuk zgjidh asgjë, përveç se të rrit klikimet, po, por nga ana diplomatike të prish shumë punë. Më fal për ndërhyrjen, domethënë ka dhe një fatkeqësi të madhe që mblidhen akademikët më të njohur të vendit, Shqipërisë dhe të Kosovës, bëjnë një peticion kundër personazheve të tilla, edhe pastaj lajmi kryesor është përgjigja e këtyre personazheve për Recep Qosen edhe për vetëm për personalitetet. Dhe këtu flas mora referim Greqinë dhe këtu flas për çdo rast. Ne nga Degandek, ju akademikët kishin shumë drejt në atë peticion, vetëm harrojnë diçka. Harrojnë diçka. Unë do e citoj Goebbelsin, sepse Goebbelsi është mjeshtri i PR-it, nga ai e krijoi PR-in, mjeshtri i propagandës naziste, dhe ai thoshte një shprehje që nga pa me PR-it ka sens. Thoshte, nëse ti e le bosh hapësirën, do ta zë kundërshtari yt. Sigurisht. Këto profesorë dhe akademikë, të cilët unë i kam shumis absolute, gjithë shumish, dhe i kam nuk i përgjigjen ftesave dhe. Është shumë vështirë ti marrësh, kurse po ti marrësh ta personazhet e tjerë në telefon, ti merr në telefon, ai thot po, të si po, prit të themi për çfarë dua. Po po, s'ka problem. Do vi për çdo gjë. Pra, ideja është edhe kjo gjëja, profesorë dhe akademikë duhet ta kenë. Karamuço, do ketë sukses një vlerësim i fundit nga. Do ketë sukses nëse fillimisht do të koordinohet me institucionet tona inteligjente, do të ketë një bazë të mirë materiale për të bindur një herë vetë deputetët se çfarë duhet të ndryshojnë, dhe kjo do të vijë vetëm nga shërbimet tona, sidomos edhe ato partnere sigurisht. Prandaj po thirret edhe partneriteti Shtetet Bashkuara për këtë qëllim, kanë edhe eksperiencën, kanë edhe informacione më të mëdha se sa që kemi ne. Më pas duhet edhe një vetë rregullim. Patjetër, duhet një rregullim i brendshëm për transparencën, për financimet, për gjithçka që ka të bëjnë me mjetet, qoftë ato audiovizuale dhe ato pastaj sociale. Karamuço, faleminderit Aida, faleminderit Adi, që në institut kisha sot program për një temë e cila sigurisht do vazhdoj diskutohet sërish, temi seriozisht, nga ne që duam që gjërat shkojnë mirë dhe patjetër me sens tjetër nga ata që duan që kjo gjëra të mos funksionojë dhe të vazhdoj temi ai çorapi që vazhdon prej më shumë se një dekade. Bashkë jemi nesër në orat 8 drejt nga Sokol Balla në Antimir. Ta rregullojmë me legjislacion, me institucione dhe mbi të gjitha me një disiplinim. Se ka të bëjë me disiplinim që duhet të fillojë që nga origjina e vetë këtij aktiviteti, që janë financat. Rastin e Rusisë është interesante sepse për interesat ruse në Shqipëri punon kryesisht shërbimi iranian. Diçka që ndodhi me iranianët në fakt, ishte ajo që i bëri titoriqe i dhe më shumë veshë i qeverisë shqiptare nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shkak të ndërhyrjeve që bën pikërisht në sistemet e qeverisë shqiptare dhe shtetit shqiptar. Shumica e publikuesve të lajmeve fake sot janë portale anonime. Dhe një pjesë madje shkojnë dhe për inerci.
Këto janë trole për ta shëmtuar gjithë imazhin që ne po ngrinim kashi gjithë turistëve që po vinin edhe tjerë e tjerë, që ishte mbres lënës dhe këtë e bën vetëm për të qëllit, që uljen e numrit të turistëve të tjerë. Dhe ajo pastaj bën xhiron si lajm dhe mund përfundoj edhe në një portal të madh, pra dhe një dikush mund ta bëjë kronik lajmësh. Nuk dënohet vetëm ai që shpif, po dhe ai që e shpërndan shpifin, dhe këtë e kemi mësuar në ditën zero të punës tonë. Uza e ka zmet bardit e te kalon çdo fantazie. I thot që dhe shërbimi gjermane ka toleruar let ndorë për pronsin e makinës dhe gjitha ato media që kanë publikuar lajmin, pra që ndjekin këtë vijën e bardit dhe i apin hapsir, asnjë nuk e ka këtë letrën që tunte ka zmet bardit ndorë.